Pyetja e parë për sonte. Thot, cilët melek prej melajkeve Allahut Azza wa Jall janë përmend me emër në Kur'an? Në Kur'an, Allahu Azza wa Jall i ka përmend disa melek. Cilët melek? Kush na thot? Që janë përmend në Kur'an. Ajo melek që na i dim, se melajke ka shumë në Kur'an, në sunet, e kështu me radhë, që janë përmend Kur'an me emër. Cilët melajke? Kush na thot inshallah? Jo një. Me një nuk ka. As me dy. Po një pes. Hajde inshallah. Gjibrili. Një. Mikaili. Dë. Israfili. A është përmend Israfili në Kur'an? Ha? A është përmend Israfili në Kur'an? Ha? Dë janë cakt. Do t'i ndajmë librat. E kena bo njetë, mos t'i ndajmë. Kush në thot ma komplet? Dë, ka ma shumë. Kush në thot? Gjibrili është përmend Kur'an. Mikaili është përmend Kur'an. Israfili nuk është përmend Kur'an. Edhe pse Israfili është melek i sigurt, meleku i cili do t'i frynë surit kur do të bëhet kiameti dhe kur njerëzit do të ringjallen. Po në Kur'an Israfil nuk është përmend. Është përmend hadith vërtet. Kush është përmend tjetër? Ha? Ha? Vetë se librat këtë copa dhëtë mi po. Ha? Ha? Harut edhe Marut janë dy melek që janë përmend në Kur'an në një ajet. A ka tjetër? Zebanit, si janë përmend? Ha? Emër? Ha? Malik, kush është Malik? Ha? Kryesori i melajkeve, rojeve xhenemit e ka emrin Malik. A është përmend Kur'an? Ha? Apo jo? Mos u bë pishman. Malik është përmend Kur'an. Pra Gjibril, një. Mikail, dy. Harut, tre. Marut, katër. Malik, pes. A ka tjetër? Melekul Maut. Kush është Melekul Maut? A, meleku i vdekjes. Melekul Maut është përmend Kur'an. Meleku i vdekjes. Gjasht, a ka tjetër? Kiramen. A, katibin. Tanë me lajke që janë përmend Kur'an. Ndërsa, Israfil është emri i vërtet, nuk është përmend Kur'an. Azrail nuk është përmend Kur'an dhe nuk është përmend hadith vërtet. Azraili, meleku i vdekjes, është përmend Kur'an melekul maut. Meleku i vdekjes dhe jo Azrail. Pra këta janë me lajket që janë përmend në Kur'an. Ndërsa përgjigjet i kemi, hajri shalla. Inshallah këti vlaut nasht në gjuhën Maqedonë këti vlaut në gjuhën Shqipe hadis inshallah. Pyetja e dytë, çështjet bashkohore të fikut dhe Riyadus Salihin, dy libra gjithashtu do bishëm inshallah. Pyetja e dytë ka të bëjë me sahabët, jo me melajket, ka të bëjë me sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse në fillim a ishte fjala që pyetje shumë të leta. Tash inshallah kalojm pak në disa pyetje më serioze. Pyetja ka të bëjë me sahabe. Cila është ajo sahabie, një grua sahabie e njohur, ka jetu në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Baba i saj është sahabi i madh. Burri i saj është sahabi i madh. Djali i saj është sahabi i madh. Motra e saj është sahabije e njohur. Kush është kjo sahabije? Ha? Kush na thot inshallah? Duhet pak me bo pak analiz. Sahabije e njohur.
babën e ka sahabit madh, burin sahabit madh, djalin sahabit madh, edhe motrën sahabijet madhe. Kush është kjo sahabije dhe kush janë kjo familje për rreth kaq njerëz të mëdhej? Kush na thot inshallah? Po. Hajr, inshallah. Librat nuk është patjetër më dhan dikujt. Ka mundësi që ti kthejmë edhe inshallah ti shpërndajmë edhe për nesër. Ose ka mundësi që i mbajmë për veti. Tash kush e di përgjigjen? Hajr, inshallah. Ashi ha. Babën e Bubekre. Ha. Babën e Begavirë në Misrat. Sa se. Djalin. Djalin. Cili është djali i Ajshës? Buri i sahabijës. Ta provo. Ha? Esma Bibi. Edhe nëse. Cili është djali i Ajshës? Cili është djali i Ajshës? Bie për gjithë anuj. Hajde, 1, 2, 3, 4, 5. 5 emra duhet. Cila është kjo sahabije? Cili është baba? Cili është burri? Cili është djali? Cila është motra? Hajde inshallah. Jo, nanën jo. Ako Esma? Ha. Esma. Esma është sahabije. Baba Ebu Bekri. Burri. Një gjis, libri të ka kri. Në më vetë gjisa. Hajde, pak ndim dikush. Ha, më shumë ka një copë, shumë problem. Ma komplet. Ha, Esma, radiallahu anha, përgjigja është e sakt. Baba i Esmës, Ebu Bekir radiallahu anhu, përgjigja është e sakt. Motra Esmës, Aisha radiallahu anha, përgjigja është e sakt. Kam bet kush? Buri edhe djali. Omeri. A është Omeri? Qa ti është? Kamba i vini të një. Kush na thot? Pak ndim, buri i Esmës radiallahu anha është sahabi i përgëzuar me xhennet, në mesin e dhjetëshit që janë të përgëzuar me xhennet. Ha? Omeri jo, Othmani jo. A më mi përmend të dhjetit slogaritë. Kush da thot? Kush është më afër? Ha? Ha, çfarë deri pun? Zubair ibn Awami radiallahu anhu. Zubair ibn Awami është një prej sahabeve dalluar për gëzuar me xhennet. Përndryshe është burri i Esmas radiallahu anha. Kam bet edhe kush? Edhe djali. Djali i move se është shumë i lehtë. Kush na thot? Abdullah ibn Zubejri radiallahu anhu. Pra përgjigje e plotë dhe sakt është kjo. Sahabije Esma radiallahu anha. Baba i saj sahabi i madh Ebu Bekri radiallahu anhu. Buri i saj sahabi i madh Zubejri ibn Awami radiallahu anhu. Djali i saj sahabi i madh Abdullah ibn Zubejri radiallahu anhu. Motra e saj sahabi e njohur Aisha radiallahu anha. A përgjigja e saktë dhe e lehtë, megjithatë, hajr inshallah tash një gjysë e përgjigjes edhe një gjysë e përgjigjes. Vetë se nuk e di librat si ti ndajmë inshallah. Bismillah. Amin. Pyetja e namazit është një pyetje e cila thot, cili namaz ka mundësi që të falet me 4 herë të shahud. Të shahud ndalin që njeriu ndalet dhe thot e të hijatu lillahi wa salawatu e kështu me radhë. Në cilin rast një namaz ka mundësit ndalet besimtari 4 herë në të shahud dhe tjep selam dhe namazi i ti të jetë në regull inshallah.
Kush na thot? Dikush i cili nuk ka fol, ka përparësi inshallah. Dikush i cili nuk ka fol. Në cilin namaz dhe duhet sqarim. Hajde inshallah. Veç hajde ma ofër pak ne që dëgjojnë edhe tjerët inshallah. Cilin namaz? Akshami. Si ka mundësi akshami? Akshami sa herë ka të shëhud? Normal, akshami ka dy herë. Rekatin e dytë, ndalëm të shëhud. Dhe rekatin e tretë, ndalëm të shëhud. Do më thonë dy herë. Si ka mundësi katër herë? Ha? A mi afton me qa ka sëqarim? Kush në thot sëqarimin? Dikush i cili nuk ka fol. Kush në thot sëqarimin? Si ka mundësi një namaz me fal duke undal 4 her në të shëhut dhe namazit jetë në regull? Pa bo gabim fare. Kush në thot? Hajde inshallah. Nëse akshami në pëmërin kohë, pa? Në qatë në se zë, bjen në të shëhut. Pa? Dhe... Të shëhudi parës që ja, të shëhudi dy, rëqatin e tre. Nëse falesh me imam, po, mbrin, kur? Të shëhud, a më rejtë mbrin të shëhud, të shëhudin e parë. Të shëhudin e parë. Do më thonë, imami është të shëhud, të shëhudin e parë, dhe ti mbrin, edhe lidhesh në qatë të shëhud, një. Mandej? Gritë e rëqatin e tre, të kshambi. Imami vazhdojnë, gritë e rëqatin e tre, edhe një të shëhud. Ti deri në këtë rast, sa rekat i ke falë? Një. Një. I e që dhe ke vazhdu edhe një rekat? Pa të kishe bon rekatin e ty, edhe tretin, të kshan. Po? Ishtë të apet edhe bjën të shëhut, a bon katër ajo? A bon sigurt? Sigurt. Ha? Bon katër të shëhuda, inshallah. Hajri, inshallah. Përgjigja është e saktë, ndërsa sqarimi që tjetë i qartë për gjithë edhe njëherë. Nëse mbrin namaz, dhe imami është duke e falë akshami, dhe është ndalë të shëhudin e parë, do me thonë rekatin e dytë, është ndalë të shëhud. Ti kur mbrin, kur lidhesh? Imamin të shëhud edhe ti Allahu Akbar, edhe ulesh. E ke mbrin një të shëhud. Tamam? Qosh me imamin, dhe imami e kryin rekatin e tretë edhe ndalët prap të shëhud. Ti ke bo dy. Imami jep selam. Ti e ke mbri një rekat. Qohesh, e falë rekatin e dytë për ti, edhe ndalesh të shëhud, u bon tre. Dhe qohesh prej të shëhudi dhe falë rekatin e tretë për ti, dhe ndalesh prem fund të shëhud, bëhen sa? Katër të shëhuda. Dhe me thonë, i vetë mi rast, që ka mundësi njëriu, me falë një namaz, dhe ndalet katër e në të shëhud, dhe namazit jetë në regull, dhe mos kjetë gabim, është namazi akshamit nëse e mbrin imamin, në të shëhudin e parë. Inshallah është e qartë për gjithë, nëse ka ndonjë paqartësi, inshallah s'ka problem, pra dy libra i takojnë vllaut inshallah. Pyetja e dytë ka të bëjë me agjerimin. Kur agjerimi në Islam është haram? Kur është agjerimi farz? E kemi parasysh. Njeriu të jetë musliman, moshmadhore, i shëndosh, e kështu me radhë deri në fund. Kur agjerimi në Islam është haram? Agjerimi në Islam është haram në 5 raste. Kush na thot? Jo një, as dy, 5 raste. Për ndryshe libra do t'i ndajmë, ka 20 fleta, ka 20. Kush na thot, inshallah? Agjerimi në Islam është haram në 5 raste. Ai i cili agjeron në këto raste, jo që nuk ka shpërblim, po ka edhe gjuna para Allahut Azza wa Jall. Kush na thot? Ha. Ka një edhim krejt, krejt ka një, nështë të bohën të mamë, ama... Kush na e thot 5? Nëse jo, 5, zbresim 4. Kush na thot, inshallah? Kush na thot 4? Hajde, inshallah. Bajramin e njënin bajram. Ha, cilin bajra? Të madhë. Ha, hajtë madhë. I voglin të. Dë bajrama. Pra, fitër bajrami, një. Kurban bajrami, dë. Grotë, kur kanë mes... Kur janë cikle me menstruacion. Gruaja me menstruacion, tre. Edhe, ka thonë për nga mire selam, nëse përët një agjerimin me agjerim. Një dëtë para hirës Ramazan. Jashtë asaj.
3. Ditën e xhumo. Ditën e xhumo. Këto raste që përmenden janë raste që ka mundësi të ketë përjashtim. Anë këto raste që i kërkojmë na që s'ka përjashtim. Do më thonë, ditën, një ditë para Ramazani ose dy ditë, a ka mundësi dikush më agjeru? Ka raste që ka mundësi më agjeru. Ditën e xhumo. A banë më agjeru jo? Po me ja bashkan gjitë e njëte xhumo, a banë? Ha? Banë. Ose xhumo është unë, a banë? Banë. Ose nësa agjeron një ditë po një ditë jo, i bje xhumo, a banë? Banë. Do më thonë e xhumoja, ka mundësi të agjerot. Kjo dita tjetër ka mundësi të agjerot. Pes raste që s'ka drejt më agjeru. Asi që i kam da. Ha? Se mori që i kam po, da. A i cili është i smu. Dhe nëse agjeron, agjerimi jashton smundjen. Dhe ka mundësi të ketë pasojat mdhaja. A i nëse agjeron, ka gjuna për Allah për agjerimin e vetë. Deri në të shkallë, sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ata të cilët ishin në udhtim dhe i mundoi agjerimi, nëse është i smurë ose udhtim, dhe e mundon agjerimi dhe i ban dam shëndetit, ndërsa Allah ja ka leju mos më agjeru, agjeron, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ulaikal usa, ulaikal usa. Këta janë gjunaqar, këta janë gjunaqar. Pse janë gjunaqar? Pse kanë agjeru dhe i kanë bën dam vetë vetes. Ndërsa Allah ta ka leju mos më agjeru. Kur? Kur jenë në thimë ose ismur. Pra, një, fitër bajrami. Dë, kurban bajrami. Tre, ismur ose udhëtar që i ban dam agjerimi. Katër, gruaja me menstruacion. Pes, gruaja e cila ka lind dhe natë kohë është koha e nifasit. Dhe koha e nifasit është kohë e cila nuk guxon besimtarjat agjeron. Kur është me hajd, me menstruacion, dhe kur është me nifas, me gjakderdhje pas lindjes. Në këtë kohë, nëse agjeron, ka gjuna para Allah të zëvjë. Pra agjerimin e ka haram. Agjeron, agjeron, ka gjuna. Pra kur agjerimi është haram, agjerimi haram është në këto 5 raste. Raste tjera, mund dalohet, mund ketë arsye, mund tolerohet e kështu me radhë. Në këto 5 raste nuk tolerohet. Fitër bajrami, kurban bajrami, udhtimi ose ismuri, që i ban dam agjerimi, gruaja me menstruacion dhe gruaja me nifas, pra këta janë 5 raste që nuk lejohet agjerimi. Shpresojmë që inshallah në këtë mënyrë edhe ma lehtë i mbaj mend. Librat kur i kujt i takojnë, nuk e di kujt i takojnë. 60%. Pyetja e parë është e lehtë inshallah, ka të bëjë me çështjen e namazit. Pyetja thot, kur dikush ka mundësi që të arrin namazin me xhamat në sejdë dhe të vazhdon namazin me xhamat bashkë me imamin dhe të jep selam me imamin dhe të ketë namazin e plot. Dikush mrin namaz, imami është në sejdë, xhamati është në sejdë dhe ai lidhet dhe bie në sejdë dhe e vazhdon namazin. Imami jep selam edhe ai jep selam, namazi i tij është i plot. Kur ka mundësi me ndodh kështu inshallah? Kush na thot? A është pyetja e qartë? Pyetja është e qartë inshallah. Përgjigje. Kush na thot inshallah? Realisht ai i cili vjen me vones dhe e mbrin imamin me vones, kur t'jap imamit selam, ai duhet ngritet dhe ta vazhdon namazin. Mirë, po ka rast që dikush e mrin imamin sejdë dhe s'ka nevoj me vazhdu, jep selam imamin dhe namazi ti është i plot dhe është në regull, inshallah. Dikush i cili nuk ka fol, ka për parësi. Kush në thot, inshallah, dikush i cili nuk ka fol, ka për parësi. Ditën e gjumo, ditën e gjumo, dhët me vazhdu namazin. Nëse mrin me vonen sejdë, dhët mu që me ungrit me vazhdu namazin. Kush në thot? Tarabia. Tarabia, duhet mu që me vazhdu namazin. Nëse e mbrin sejt namazin e vitrit, duhet mu që dhe me vazhdu namazin. Kush në thot i cili nuk ka fol? Udhëtarit, duhet mu që dhe me vazhdu namazin. A e tine sejt? Namazin së dhe. A e tine sejt? Si nuk ka jetë sejt? Pa. Nëse ka ajet të sejdës, pra përgjigja është e saktë. Çka nën kuptojmë?
Nëse imamin rekatin e parë, pas Fatihas, lexon një sure ku aty ka sejgjde, dhe mbrin të ajeti i sejgjdes, dhe bien sejgjde, dhe gjemati kur hina i vonuari, lidhet dhe bien sejgjde, dhe ngritet imami dhe vazhdon cilin rekat? Ha? Rekatin e parë, dhe ai që është vonu ngritet dhe vazhdon rekatin e parë, dhe imami jep selam, dhe ai gjemat ly i vonuar, jep selam, dhe namazi i tij është i plotë dhe është në rregull inshallah. A është e qartë? Ka paqartësi ajo? A është e qartë inshallah. Por ata që ndoshta dikush ka paqartësi, nëse ka ajet sejdës, në Kur'an ka 15 ajete, në të cilin ka sejdë. 15 ajete në të cilët ka sejdë. Imami çka bën? Kur e lexon ajetin e sejdës, duke qenë kom, halon rekat, bien sejdë, e bën sejdën e leximit dhe ngritet dhe vazhdon namazin. Do me thonë për këtë sejtë dhe shfjala, inshallah është e qartë. Nëse ka paqartësi, inshallah kemi mundësi me sqaru edhe njëherë. Pra, dy libra i takojnë vllaut, inshallah. Pytje e dytë thotë, cili ibadet është i vetmi ibadet që ka mundësi me bo vetëm një njeri në dunja në atë moment? Është një ibadet që në një moment veç një njeri në dunja mundet me, bo dy s'kan mundësi. Do me thonë, kur unë e baj ati badet, ti s'mundesh me bo. Kur ti e ban, a i treti s'mundet me bo. Një njeri në dunja e ban ati badet. Mrenda një kohë, dy s'mujnë me bo. Kush në thot, e ngrit dorën, inshallah, mos të flasim pa se mandin nga të rohët, inshallah. Kush në thot? Në dunja për në herë. Në dunja. I vetmi i badet, i vetmi rast që dikush mundet me bo një ibadet që dikush tjetër në dunjas mundet me bo. Pa e kri i pari së ne ban i dyti, dikush i cili nuk ka fol ka për parësi. Kush na thot inshallah? Sa vetë mund me bo? 3 milion, 4 milion, 5 milion? Haxhin, sa vetë mund me bo? Sa të dush? Kush na thot? Po ishë. Ha, puthja e guri dhe zi në qabe. A i cili, ka qenë haqën dhe numre e di, me puth guri në zi qka është? A me puth guri në zi është sunet dhe është ibadet. Dhe kur dikush e puth guri në zi, a mundet dikush tjetër me bo? A, gaji? A mujnë me bo dy vetë? S'mujnë me bo dy vetë, do me thonë është i vetëmi ibadet. Që vetëm një njeri në dunja në atë kohë ka mundësi me bo dy, ja dy s'mujnë me bo. Po e ban njani, del, e ban tjetri, del, e kështu me radhë, puthja e guri dhe zi është sunet dhe është ibadet dhe e ban një nga një. Në dunja ma shumë s'kanë mundësi me bo, përgjigja është e sakt dhe dy libra i takojnë vllau. A e ka thonë edhe njëherë tjetër, se kum ditë si a kisha dhonë fjallin. Pytja e parë, përsonte ka të bëj me një rast që Allahu Azza wa Jall e përmendin Kur'an. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i dhujtarët dashtën me i bo pytje. Me i bo pytje që me enzon në gusht pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Banin dhe një pytje që ai nuk e di dhe me tregu a shini që sosh pejgamber. Mirë po mushrik të Mekkës i dhujtarët nuk dinin kësi pytje dhe shkun të jehudët. Dhe ju thani jehudve, a ju e keni pas ma erët të uratin, ju dini pak ma shumë, na të regoni ndo një pytje, tja bajmë Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, dhe ta zëm gushtaj nuk e di, dhe t'ju të regojmë gjithve, a e shini që ky nuk është pejgamber. Dhe jehudët u amsuan i dhujtarve tri pytje. Dhe i dhujtarët shkuan të pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, dhe ja bon tri pytje. Dhe pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, tha, do t'ju të regoj nesër. Dhe haroj me thonë, insha Allah. Dhe Allah o zë vëgjel nesërit nuk ja të regoj, nuk ja mundsoj përgjigje, deri kur? Deri ma vonë. Dhe i tha, wala të kulen në lishejin inni fa'ilun dhalike gada. Kur ma mos thuj një pun, një vej për ka me bo nesër. Illa e një sha Allah, përvesh nëse, insha Allah.
E pastaj Allahu Azza wa Jall i a zbritin Kur'an tri përgjigjet e tri pytjeve që i parashtruan jo besimtarët. Cilat janë tri pytjet që i a parashtruan jo besimtarët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për cilat pytje Allahu Azza wa Jall i a zbriti përgjigjet gjër edhe gjatë në Kur'an në librin e ti. Kush na thotë? Netët ka fundi, pytjet ka fundi. Ta shatat letat janë kry, pak. Kush na thot, inshallah? Tri pytje. Ha. Kanya, kanya. A ban kanya, kanya? Hajde, inshallah. Ashabul Kahfi. Një prej pytjeve ka qenë, kush janë ashabul kehfi? Ata tri që kam banu, kam flenjt shpel 309 vite. Një. Shpirti. O jes e lune ka anir ruh. Të bajmë pytje ty për shpirtin. Ma holësisht, qka o shpirti, si o shpirti, e kështu me rrallë. Dy. Tre. Hajde për një. Tre. Dhul Karnejni. Vajes e lune ka andhil karnejn dhe të bajnë pytje ty kush është Dhul Karnejni i cili i mbuloj kodrat dhe i futi nën to popullin Ja'xhuj edhe Me'xhuj. Ashabul Kahfi, një, shpirti, dy, Dhul Karnejni, tre. Përgjigja është ndarë në dy pjesë, dy librat, inshallah, le t'i bajnë kombinim, inshallah, është e sakt. Pytja dytë, e cila gjithashtu është e përmendur në Kur'an. Në një prej rasteve, Allahu Azza wa Jall e përmend një gjë në Kur'an për një ngjarje e cila ka ndodhur më herët. Mirë po, një gjë e caktuar, e njëjta gjë, në të njëjtin rast, në të njëjtin tregim, një herë është përmend si gënjeshtër. Një herë është përmend si argument. Dhe njëherë është përmend si shërim. Hajri shalom. Në një rast, në një ndodhi, në një ngjarje, e njëjta gjë, Allahu Azza wa Jall e ka përmend Kur'an. Në një rast është përmend si gënjeshtër. Në rastin tjetër është përmend si argument. E njëjta gjë, në rastin tjetër është përmend si shërim. Kush na thot? Kush ka mundësi të banë analiz, të hulumton pak në histori, çka mundet me kam? Kush mund tjetë ajo? Rasin e njëri? Ja. Kush na thot? Librat që janë përsonte, treguesi i përgjithshëm i diturisë dhe libri Riyadus Salihin. Pra janë dy libra dobishëm, po inshallah edhe pyetjet ose përgjigjet janë dobishme. Ha. Sidomos ngjarjet, tregimet i mbajmë mend më lehtë, edhe kemi mundësi më lehtë më u kthim to. Megjithatë, nëse e përmendim krejt e dim. Para se me përmend, ndoshta duhet pak... Magjia. Ja. Vrasja jo, magjia jo. Tjetër. Rasti i Musa alayhis salam. Me Izet. Ja. Ha? Pashtë me Musa. Sa është me Musa alayhis? Po. Se mos me... mos me kompliku ma shumë. A i kujtohet dikujt? Shkronjën e parë. Qka? Qysh? Si? Cila gjë?
Ta që me i përmend pejgambert, ashtë me Musajn, ashtë me Hidrin, ashtë me Jusufin, ashtë me... Cila, të cila gjë? Ha? Ska të afrohesh. Po, inshallah. Jusufin e në shumë kërë udhin bunar, kërë këtë... Po, cila, një gjë, he që kjo, që kjo. Ta që është gënjishtër, ma vonë është e vërtet, ma vonë është argument. Qa jo është? Cila? E me që kam dhejt, a gozë. E kam dhejt, a gozë, kërë që në argument dhe me këtë mishën që dhe me këtë ka... Ha? Që e kanë vratë, dhe me këtë pasish, më sëndaj kërë... Qa ty është, ama që e derin pun? Dhe ta që e... A dhe krysh komplet? A dhe... Ajo është, ama duhet spjegim. Ha. E një ta gjë, kur është përmend si gënjeshtër? Kur e kanë hundë bunar. Hmm? Po, kur e kanë hundë bunar, jo. Kur e kanë hundë bunar, s'ka pas baj kur gjë. Ha. Gënjeshtër, kur e kanë qukë mishën, që dhe me ka vrasë, së konë i dekë. Që dhe me këqka? Gënjeshtër. Që është i shumë? Jo, me këmisha si shërim, fund. Ha? Po me këmisha është të tre raste. Po këmisha është të tre raste, të cilat? E ora që është gënjeshtër. Kur është gënjeshtër? Kishe e kam mykë. Ha? Kur është dërgu që Jusufin a.s. e ka hangër ujku. Argument që e këmisha. Kjo e konë qka? Gënjeshtër. Kur e konë argument? Ha, hajde, u krymo, inshallah, në fund. Njëherë o konë gënjeshtër, kur e ka hangër ujku, ndërsa këmisha, gënjeshtër. Kur këmisha është përdorë si argument? Ha? Me rastin asaj gruas, që jo ky ka dasht me ranzina, jo ajo ka dasht me ranzina, ka dal, kemi me këshirë këmishën, nëse është e qky me mbrapa, ajo e ka të rjek, nëse është e qky me para, kjo e ka të rjek, e kam pa që është mbrapa, e kam përdorë si argument. Në rastin e kujt? Në rastin e zinas. Kur si shërim, është e njohur kur? Kur ja ka dërgu, Jusufi a.s. babës vetë. Që ja këmishën, le t'i fshin sytë, do t'i vjen shikimi. Hajri shala, librin do t'me ndajt 20 pjesë. Ose do t'me mbajt une për vetë. Ja, ja, inshalla... Ma afër i pari që e ka përmend këmishën, është kjo vllau këtu, mande tjerët. Pyetja e parë thot, dikush i cili është fal, e ka fal namazin, duke qenë i shëndosh, duke qenë mirë, është fal, nuk ka ranë ruku dhe nuk ka ranë sejde. Mirë po, namazi i ti vlen, namazi i ti pranohet. Ndërsaj, është mirë dhe ka mundësi me ra. Me gjithate, namazi i ti vlen dhe është në regull. Kush është ky? Ose kur është ky rast? Kush në thot, inshallah, me leje? Kur je në udhtim? Raste imponimi. Raste imponimi. Në raste zgjidhje. Komet, veç me leje, inshallah. Me leje, pa leje jo. Pa leje, dikush i cili nuk ka fol, ka përparësi. Kush na thot, inshallah, ka dikush i cili nuk ka fol. Ka dikush i... Inshallah. Namazi i gjenazës. Namazi i gjenazës është ai namazi i cili njeriu nuk bie ruku, nuk bie sejde. Ka mundësi me ra, me gjithate nuk bie... e falë namazin, namazin ti vlen dhe është në regull, inshallah dy libra për pytjen e par janë Riyadu Salihin dhe Sahihul Bukhari janë të dy libra të cilat kam bën me hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i takojnë ati vlaut, inshallah. Pra përgjigja e par është namazin i gjenazes. Pytje dytë, flet për dikant i cili bije në një vepër e cila në fejnë Allah të zëvëgjel është gjuna. Me gjithate edhe këj banë për jashtim. Një njeri i cili hanë coftin, duke pas gjithje, me hangër diçka e cila është e pastër. Hanë coftin, hanë ngordësir, pa pas imponim,
Megjithatë, nuk ka gjuna për Allah të zëvëgjel. Kush në thot? Dikush i cili nuk ka fol, ka për parësi. Dikush i cili nuk ka fol, ka për parësi. Kush në thot, inshallah. A ka dikush i cili nuk ka fol? Kush ka fol, letë banë sa për pak, inshallah. Dikush i cili nuk ka fol, ka për parësi. Kush në thot? A në thot dikush, inshallah. Nëse jo kalem të ato që kanë fol. Kush në thot? Nëse s'ka dikush i cili nuk ka fol, kalem të ato që kanë fol. Ngursirat e detit. A, ngursirat e detit. Për ndryshe? Për ndryshe, peshku. Peshku, coftin, ngursir. Me gjithate, është ngursir e cila është halal. Dhe lejohet ushqimi, lejohet ngranje e peshkut dhe nuk ka regullat që vlenë për kafshët të cilat duhet theren e kështu me radhë dhe nuk lejohen duke qenë ngordura, pra përgjigje e pyetjes dytë është peshku ose gjitha ato që kanë bënë me detin dhe jetën vetëm në det. Përgjigja është e saktë dhe dhurat për përgjigjen e dytë është një libër i cili ka të bëjë me komentimin e Kuranit dhe të njëjtën kohë për kthimin i Kuranit i takon vëllai inshallah. Cilët janë 10 sahabe, 10 shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej dunja i përgëzoi me xhennet. Dhe tha, filani është në xhennet, filani është në xhennet. E kështu me radh, 10 që i garantoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej dunja që janë xhennetli. Kush na i numëron 10 sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Hajde, inshallah. Edhe 9 nuk prish punë, inshallah. Por 1 ka tolerim. Kush na thot, inshallah? 4 parët i dim krejt. Mande tjerët, duhet vazhdim. Kush na thot, inshallah? Hajde, inshallah. Nant, tet, hajde inshallah. Ebu Bekri. Ebu Bekri, 1. Omeri. Omeri, 2. Othmani. 3. Aliu. 4. Zuberi ibn Awami. 5. 6. Talha. Talha, hani, man. Talha ibn Ubejdillah, 6, 7. Abdurrahman ibn Aufi. Abdurrahman ibn Aufi, 8. Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas, 9. Ibn Abdullah. 8. Mështë ta këmë shtu në një... Tet, në regull, tet, nënt. Më thënë edhe dy i kena. Bilal e ashtë. Ja. Zed. Zed i bënë fërë. Edhe dy. Me Zed ka, ma nuk është Zed. Zed i bënë harit. Ja. Said ibn Zejdi, 9, 10 i fundit. 4, Ebu Bejt ibn Gjabrah, Talha ibn Ubejdullah, Zuberi ibn Rahman, Abdurrahman. Okri. Ebu Ubejde ibn Gjabrah radiallahu anhu. Pra 10 sahabe që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i numëroi edhe i përgëzoi me xhennet prej dunja, një nga një. Tha, Ebu Bekri është në gjennet, Omeri është në gjennet, Othmani është në gjennet, Aliu është në gjennet, Talha ibn Ubejdillah është në gjennet, Zubair ibn Awami është në gjennet, Said ibn Zejdi është në gjennet, Saad ibn Abi Waqqas është në gjennet, Abdurrahman ibn Aufi është në gjennet,
Ebu Ubejde ibn al-Jarrah është në xhennet. Këto janë 10 sahabët që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përgëzoi prej dunja me xhennet. Pra përgjigja është sakt, shumicën e emrave vijnë prej vllaut, inshallah, edhe librat i takojnë atij, inshallah. Pyetja e dytë gjithashtu kërkon 10 gjëra që ti përmendim, inshallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nuk do të bëhet kiameti deri sa dalin 10 shenja. Kiameti zbohet. A ka për njerëzve që kanë dyshim, kanë frikë, do të bëhet kiameti. Nuk bëhet kiameti, deri kur? Deri kur dalin 10 shenjat kiametit. Cilat janë 10 shenjat e mëdhaja të kiametit? Kush na thot, inshallah? Disa i din pak ma letë, disa janë pak ma... Kush na thot, inshallah? 10. Ja. Kush na thot, inshallah? 10 shenjat e mëdhaja të kiametit. Hajde, inshallah. 10. Hajde, inshallah. Mora shenja, odhja e kiametit. Të mëdhaja. Mëdhaja. Të mëdhaja. Dvogla jo, të mesme jo, të mëdhaja. Se shenjat kiametit ka shumë, ka dvogla, ka të mesme edhe të mëdhaja. Vetëm të mëdhaja. Kush na thot, inshallah? Ha? Të mëdhajat. Hajde, inshallah. Dejalli, një. Dike dejalli? Një. Një, ja. Së mëjna me shtu ashtu. Një, dejalli. Dy, lindja e djelit ka perëndimi. Tre. Zjari. Zjari. Tre. Katër. Je gjuqë edhe me gjuqë. Katër, pes. Ja. Kafsha, gjash. A, jo, jo një nga një se fundi mbet e aj. Qaj? Ashtu s'ka. Ashtu nuk ka. Ardhja e dëxhallit, vrasja e dëxhallit. Zjarri i vogël, zjarri i madh, ashtu s'ka. Ja. Ha. Sa u bon? 5, 6. Kush i vazhdon deri në fund? Ja, deri në fund, kush i vazhdon deri në fund? Dikush i cili nuk ka fol ka përparësi. Ato që janë përmend deri tash. Dëxhalli. Ja, Gjuxha dhe me Gjuxh. Zjarri. Kafsha. Çka pa tjetër? Lindja e diellit ka perëndimi. 5 janë përmend. Kush na e thot edhe 5? Kush na e thot edhe 5 pa fol një nga një? Kush i thot edhe 5? Kush na i thot, inshallah? Edhe 5, jo ka një. Ka një nuk vlen. A na i thot dikush ajo? A kam i mbajt librat për vetë? Nëse nuk na i thot dikush? A vdekja e ardhjes? Ha? Hmm? Hajde, inshallah. Ani. Dejalli. Dejalli, një. Zbritja i sajt, alej selam. Dy. Populli e gjuqë dhe me gjuqë. Tre. Lindja e djelit ka përëndimi. Katër. Timi. Timi. Pes. Shfaqe e kafshës, se cila dhe ti vëllos njërëzit dhe dhe të fletë. Kafshë, gjash. Shafitjet e mëdha, drinat e tokës, një lindje, një perëndim dhe një gjezirë. Shafitjet e tokës, një lindje, një perëndim, një gjezirën arabe. 10. Po 9, e 10-ta? Zarmit prej e menit, e cilat do t'i të bon njerës. Edhe zjarë, i cili do t'i të bon njerës? Në mahsher. Në mahsher. Pra përgjigja është e sakt, edhe pse gjysat i ka përmend e vllau atje, gjysat i ke përmend ti, inshallah, librat i bajni kombinim. Bidhila. Pra 10 shenjat e mdhaja të kiametit. Cilat janë 10 shenjat e mdhaja të kiametit? Tymi, një, zjari, dy,
Tri shafitje, një në lindje, një në perëndim, një në gjezirën arabe. Pastaj, ardhja e Dejjalit, zbritja e Isait a.s., populli e Xhuxh edhe me Xhuxh. Pastaj, kafsha edhe, cila kam bete një pa e përmend. Lindja e djelit ka perëndimi, të janë 10 shenjat e mdhaja të kiametit, që nuk ndodh kiameti pa dalë këto shenja, inshallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve pas namazit sabahut e pa bashkëshorten e tij Mejmunën radhiyallahu anha e cila bante dhikr. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam doli për disa obligime të tij dhe pas një kohë vonë u kthy shtëpi. Kur u kthy shtëpi e pa bashkëshorten e vet hala të njëjtin vend duke bërë dhikr. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Oj bashortja ime, a halaje të njëjtin vend prej atëherë kur të kam lënë?" Tha: "Po ja Rasulullah." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Sikur ti kishe thonë disa fjalë, të cilat janë pak, do ta kishin zavendësu krejt këtë dhikrin e gjatë dhe të madh që e ke bëu deri tash." Dhe ky dhikr është prej dhikrit që ne e bajmë ose duhet ta bajmë në dhikrin e mëngjesit. Cili është ky dhikr? Kush na thot inshallah? Ka dikush i cili nuk ka fol, ka përparësi. Nëse jo, kalim të tjerat inshallah. Dikush i cili nuk ka fol, ka përparësi. Cili është ky dhikr? Nëse jo, kalim të tjerat. Cili? Cili inshallah? Cili ka marrë ma pak libra? Hajr inshallah. A pa dikush tjetër? Ha? A ka dikush tjetër? Ti ke fol ma pak? A s'ke fol? Hajde inshallah. Dhikri që i tha pejgamberi alayhis salam bashkëshortes së saj është subhanallahi wa bihamdihi wa la ilaha illa huwa subhanahu wa ta'ala wa zinat arshi wa midad kalimat. Dhikri, për cilin është fjala është Subhanallahi wa bihamdi adad khalqi wa rida nafsi wa zinat arshi wa midad kalimati. O dhikr, me pak fjal e keni të mburoja, mburoja liber ose mburoja në telefon, se cili ka mundësi me pas, spakun dhikrin e sabaut është mirë me i thonë këto fjal i cili vlen sa shumë kohë me bo dhikr. Pra kjo është dhikri i cili është lavdru nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhurat për këtë është virtytet e larta morale dhe një Kur'an me përkthim inshallah. Pyetja e dytë gjithashtu ka të bëjë me dhikrin. Një dhikr i cili gjithashtu është prej dhikrit të mëngjesit edhe të mbrëmjes. Nëse e shohim dhikrin e mëngjesit edhe të mbrëmjes, kur e bëjmë mëngjes dhikrin edhe mbrëmje, kemi disa lutje, disa dua, disa përmendjet Allahut caktuara. Nëse analizojmë e shohim, disa prej tyre janë që bëhen nga një herë. Disa prej tyre janë që bëhen nga tri herë. Vetëm një prej dhikrit mëngjesit edhe të mbrëmjes është që thuhet katër herë. Disa janë nga një, disa janë nga tre. Vetëm një është sa katër herë. Atë dhikr duhet me thonë mëngjes katër herë, mbrëmje katër herë. Cili është ky dhikr? Nga tre ka shumë, ha? Bismillahilladhi raditu billahi rabba, subhanallahi wa bihamdi. E kështu me radhë nga tre. Nga një, edhe nga një ka shumë. Allahumma ente rabbi, ja haju ja kajum. E kështu me radhë. Katër herë, s'ka. Vetëm një është katër herë. Allahu Ekber. Ha? Katër herë? Katër herë. Allahu Ekber? Vazhdim? A veç aq? Tre të katër. A, jo tre të katër. Veç katër. Po. 34 po, 34 po, ama 4 është veç një. Kush na thot inshallah? 4 herë. Hajde. Azbet e halki, rida o nëfsi, zina e arshi, dhe rida o dhe këtë më të hi, veç. Kjo është tamam, kjo është e sakt,
Amo kjo është e pyetja që ke pak më herët. Po, kjo pyetja e parë është përgjigje e sakt. Po, kjo është e sakt, amo për pyetjen e parë. Për ditën. Me libër në dorë. Me libër në dorë, po. Pa libër. Kush na e thot pa libër? Kujt i kujtohet? Cili dhikër, mëngjes edhe mbrëmje thuhet 4 herë, veç një. Kush na thot inshallah? A na thot dikush? Pa telefona, pa libër. Kush e ka telefonin në dorë, zvlen. A me telefon dorë? A s'ka. E dje me nuk ka. Ha, a i kujtohet dikujt? Ato ka shumë dhikër. Ka që mund bëhet një herë, tri herë, 10 herë, 100 herë, 4 herë është vetëm një. Ha. Ai kujtohet dikujt. Si duket libra e fundit, kam mbet që ta marr unë me veti, inshallah. Ha? Hajde inshallah. Ky dhikër është i cili thuhet 4 herë. Allahumma inni asbahtu ushiduk wa ushidu derin fund këtij dhikrit. Dhe në mbrëmje Allahumma inni emsejtu ushiduk. Ai i cili e ban dhikrin është mirë tjetër që ta analizon pak më shumë. Ose nga një herë, ose nga tri herë, vetëm ky dhikër bëhet 4 herë. Është mirë që ta lexon, ta përsërit dhe ta mëson, po të njëjtën kohë edhe ta ban dhikrin e mëngjesit, edhe të mbrëmjes, i cili ka shpërblim të madh te Allahu Azza wa Xal. Pra komentar i 40 haditheve të Nebevijut dhe Kur'ani me përkthim i takojmë vllahut inshallah. Nëse dojni mandeu bani kombinim, s'ka problem inshallah.